Si, si, guzore imi me kazu sa i ka fosë qeverit, kazu sa i ka fosë lafja një shëtit. Po me fura i fëtë duka gjenë, dhe në rrëse turistje. Duka gjenë të i smerë veshën. Mos turist? Po s'mos, s'ka merë veshën duka gjenë që ka po. Unë këm kalu e 8 vjetë procese gjyqësore, nga cilat 4 këm qeni mbyllur në qeli, 4 vjetë burgë këm bo. Ka qenë pak, që me honë trimnijet e frume, po për fatë nga ka një muzhoti dhe i kem kalu këto, kam apliku status të heshtjes, pra kur s'kam folë. Edhe për këte nuk i vy gjykatës, se s'pari une e përcjeli procesin tani në gjykatën. Edhe për këto dojat pështë, a ke përcjeli dhe dëshmine dhe të mështë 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 Po përshkak se kam të kalu në dy procese gjyqësore gjata, pra e mbje keq edhe me gjithmija u kujtu e vujtjet e mija, qytetarëve të venë, po unë kam kalu 8 vjetë procese gjyqësore, nga cilat 4 kam qeni mbyllur në qeli, 4 vjetë burgë kam bo në qeli, dy heri gjykum, dy heri pafajqëm. Por status e jem ligjor, ka qeni heshtje, pra nuk e kam bërojt vetën. Nuk egzistojnë dy fjallë, Po, a je mirë me shëndet, po e jo, të qytetarit Ramusha e dinë e në gjykatë. Ne kemi bo një lajë, si me thonë ashtu, proteste me këte. Pra, edhe kur ka ardhë, prokuria ka paraqit këtë mbrojtjen, ne ja kemi kundërshtu, pala mbrojtja ka kundërshtu, ato që ka parë. Kur ka ardhë rashti onë me qitë mbrojtje, ne shkemi qitë mbrojtje. Apo bëjnë gabim? Jo, kjo është në fazën e parë, kjo në prokuria. Lo shkarë kua kur mbrojtja e vetëm mbrojtjen. Ta vetëm i kërështë examinojnë provat e dyre. Mi po këta kemë bënë një njërë proteste, jemi frimzu pak pej aty në pararshve tonë, në kohë të Jugoslavisitës që u gjykojshin që u thëjshin në gjykojtë Rnoth, Kosova Republikë, ose Rnoth, kjo ose Rnoth, taj Rnoth, Fokë dhe Shqiptarë. A thërshishën këtë qilje kemi shkuve. Ka qenë pak, që me honë, trimnijet e frume, po për fatë nga ka një muzhoti dhe i kem kalu këto. Pra, unë nuk jam palë për drejqin e krimeve të luftes, se kam apliku status të heshtjes, pra kur s'kam folë. Edhe për këte nuk i dhy gjykatës. Gjykata mundet me marë materialet e rashtit tim, po gjykata, edhe pala mbrojtja, po prokurisht nuk i vynë shumë. Se kush palës i pafajshëm, nuk ka elemente që i vynë. Pra gjykata mundet me i shfridzu, po e di që adin kam kështu shprejsh që do të kryhet këtë proces atje. Unë mendoj që edhe strategjia e Kosovës është e keqe, nuk lafdrohet ajnë që është më borgë për luft. Mi thonë ti erojin, ti edhe zoti. E mështë i shekon ti, e saj zoti e konë. A kini përcjell edhe deklaratën e zotit Rustem Mustafa? Jo, nuk bësh pari. Se ke përcjell? Prija du të ta sërë e kështo. Për desha ndorë poqeshin, nuk guzoj me komentue pjesën e procedurave, se është rëzika është edhe ndërhym pa nevojnë. Qka do të që konsideronim, zgjendim mështë përgjigjim? Jo, unë e kam kalu në vëkto proqesh, jam bukuri edukum. Nuk indimojnë zotit Thaqin, zotit Veseli e këto euforizma tona. Ose zotit Selimi, zotit Gashliqi, zotit Salit e tjerve. Nuk indimojnë do. Praktika dhe me qenë tjetër, pra strategjia dhe me qenë pak më ndrësh. Nuk është që një do të tjenjim dorë për i vetë vetës, për i uqëkësh, për i rrugës tonë për liri. Mirë po është që qëni, zdo vetë i ka specifikat e vetë, aja bëhet në salë gjyqit. Salë gjyqit duhet dishtë të bëjsh vetëje. Nuk bëhet vetëja në salë gjyqit me vetëje në emocioneve të përvjetarve tonë, këtu të lirisë ose këto. Ashtë e situatë të ndryshe. Menaj që i ata njashit e juristit e dinë mas miri. Unë nuk ose kërë e thashtu për zotin tha që unë vërtit jam i prekun shumë, ku njës po të regojnë sa ushtari ka posë të qëkëja. Ku i mërë e burë këta në umra, për shamur. Si, guzore imi me kazu sa i ka posë të qëkëja. Letë kazu sa i ka posë lafja një shëtit. Po me fora i fërë duka gjenë, me në rrëse turistje. Duka gjenë ti s'merë veshën. Mas turist? Po s'mos, s'ka merë veshën duka gjenë që ka po vlo. Unë s'merë veshën ka ndohë taj. Disa vëjetin drejtës vetës, pra ka fasë një farë, që qënë një pjesë e njështë vë janë gutë, kërë ndalë me deklarime për numën e veteranëve. E i kanë, se ta shpërshamull, ajë që s'ka qenë në qëka. Kërë ndi në dhejemin, ose ta qenë, ose dikon të dhoni 20-30.000, a i përthojnë ta vetë. Pa. Së ne pështu, se sa shtashtu, përshamull, nuk a gjenë, vërtit, kanë qenë gjitha kush i moshës madhore në luftë. Edhe jenë kondit
se s'ka si ka mundi vëmë në vendin e njëjë, po ata që plotësojnë këtë ja lëngon. Edhe mendoj që kjo çështja e jon, edhe vetë kritike në një herë. Kritike në një herë vetë kritike. Nuk është diçka që im ka rrejnë, pra më shkëmë thonë, e vërtit që thashe, s'ka qenë gjithë kohën la në luft, në vend veteja. A nuk ka qenë dyre garë. A ka qenë turist? Dyre garë, po që shdush për janë gjithë në, ndash turist, ndash shetis, ndash vizitor, vajtë arre, pa i s'ka qenë prezent në procese luftarake në ato, dhjet ajo. Disa për atyre që i po dalin me mbrojt, shi që, meni am të kratë dhe ma heshme, shumë me kanë shohë vetë. Shumë vica atyre që sot përdojnë me bëtë qera këtho që si, janë një vjetë, dy vjetë ma e dhe gjonë që kanë thonë për ta, o tri vjetë. I lutëm unë mbaj përgjësi për fjallë dhe mija, është e vërtit që ta që nuk ka pas prezencë fizike të regullë për hershme në zonat e luftës. Kjo është e vërtit. Edhin një botë, edhin gjithë, edhe aje ka deklaru në fërqesë të veta.